Mirëmbrëma të dashur miq, mirë se po takohemi sërish bashkë edhe këtë diel. Nuk e di për juve, po mua po më duket shumë shpras pa Big Brother VIP Kosova. Mirë, po ne nuk do të largohemi nga personazhet për të cilin lirish mund të them që ishte kryefjala e këtij edicioni të Big Brother VIP Kosova. E kam fjalën për Gjulen, e cila sonte vjen në 25 pyetjet e privesë për të na treguar edhe më shumë gjëra se ç'na tregoi brenda shtëpisë. E ndjekim bashkë në VIP. A, Gjull, nuk t'u do kjo lavanderi se s'u do, përshe? Sa me bo, Angel, që shto është jeta, puna gjithmonë. Apo identifikon të kujna jënë që ato? Valla, beson që po, kjo ishte e mbresës, e ondit, një majtës stresit, që shto? I kanë harru robat dhe pse ja kun palu shumë i robat, po i kanë harru përsëri. Si që përren gati lavanderi se, a petë ku ka buha lakom? Sa me bo, dikujna i gjithmonë puna i rinofer. Gjull, faleminderit shumë që je në 25 pyetjet e privesë. I presëm 25 përgjigje drejt për drejta, qysh është Gjulje? Gjithë. Si gjithë. Mirë, po para se me nisë me pyetjen, në kam një kërkesë. Shumë serioze për ty. Okej. A ka mundësi, Gjull, me të regu krejt publikut që e këshyrë privesë në Klan Kosovën që nuk jo mbre qaq i bukur sa më ke përshkru se më ke marrë në qafë, do me thunë se po më nalën followsat në Instagram. Prej asoj video si po qarkullon TikTok, po menoj që unë një malamet. Si pas përshkrimit në bisedën me mbresën. Angel, ti e din që unë kam shumë për qefi. Angel i është shumë i bukur edhe shumë i mirë. S'kam me thonë diçka tjetër, është e vërtet kjo. Ah, po më beka dhe një round i ri followsa. S'pas na me pështu bityne. Big Brother mbaroi, komentet për kraja e njerëzve është shumë e madhe, këto e ke vrejt, po besoj kur e dal jashtë këto ditë. Cili koment la përshtypje mes mira komenteve që Gjuli ka marrë? Nuk muj me vequ asë një koment, sepse këtë komentet ka qenë një zakonisht super të bukra dhe super të mira dhe shumë shumë të rëndësishme për mu si një lojtare Big Brother VIP Kosove, si Gjuliona Nura mbi të gjitha si një femen, si një grue zonja që unë kam përshkru në loj loj mënyra më të bukra që ka mundësi edhe në thjesht jam super krenare që ka marrë qatë shumë komente, po Mirë, unë jam shumë krenare që e kumë bo një publik për veti me... Faktisht, vetëm tjesh Gjuli, normal ato lojna fikna, po ka pak, po... Ka pak strategji... Po, ka pak strategji, po mbi të gjitha ajo Gjuli jam edhe jashtë që punoj, që jam kështu e zjarë pak. Gjuli, qka u befasove kur e kuptove jashtë? Do më thëmë për nominimet, për fjallë që i kanë thonë njerës, ish banort, njerës të jashtë, shpis... Ke marrë vesh, po besoj të ditë, ke bo research... Kusht ka ka thonë, se jetë qasi tipit e që të zërosh, a? Ta ma puna mësë me bo research. Une dhe i banorve nuk jam surprizu, sepse mu nuk umë surprizon asë gjë, se kjo është një lojë dhe kam prit gjdo gjë. Se unë ka surprizu, qa unë ka surprizu, ndoshta pak, jo surprizu, po që unë ka ardhë si një farë busqesh, jashtë kure këm po komentin e gjithë e taj, a ka shti tutën frigën, thamë palc, Gjuli, tha edhe... edhe në mëngjes, kur i thetë mirë mëngjes, i kanë mutut për isojnë. A qaj u ka një koment ose një TikTok video që kom qesh shumë, sepse ishte shumë funny. Jënë disa persona edhe nga bota e jashme që jënë përfshin gjarit në shpe. Pa. Disa për i ty në nashta e kanë mohu, qka ke thonë të mrena, po avat pjesë, qështë boni munia jo? A u befasove? Po besoj për din për kënë e kom fjallin. Po, nuk u befasova shumë, sepse të ke fundit Shdo njëri e ka ndërgjegjën e vetë, shdo njëri fletat e qatë donë, e vërtit ashtë që publiku në ka po bashkë, shëshinja kena për bashkë, dhe din që edhe këj kjo Big Brother ja ka fillu prej qasoj temën se ku i në taku me stresin, edhe ato imi taku, edhe din edhe personi në fjallë. Nuk është gënjeve, dhe me thonë prej? Jo, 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 unë nuk është gënjeve për asgjë, jeta unë kam su musë më është gënjë. Super, stresi, mbresa, artani, vedati. Renditmi nga cilje ka meritu ma shumë, tek ma pak fitorën, pos teje, dhe më thonë për këtyne 4 tjerëve. Stresi, mbresa, artoni, vedati. I fundit vedati, ha? Po. Pse? Ti esh nuk është një person që... Ose se ka bo ljojen ashtu si që ka dufte, ka bo shumë ljojen e pesta dhe akoma nuk ka kërku folje që i kam kërku, mu më kërku folje. Ok. Ndërgjegjën ti nga fjalla. Qka të tha familja për 103 ditë në Big Brother? Kur flasë për familja, ti eshtë... është një fjallë shumë e madhe. Familia për 103 dit këshin qenë fansat matë zjartë të mitë, këshin bo shumë punë jashtë. Une pa ata nuk jam asgje me familje, jam gjithë shka. Familia ishin krenuat shumë me mua dhe ishin konë dhe kur dola e posh impaktin e krejt popullit shqiptar që thjesht unë jam fituse e zemrave
shqiptarëve dhe kjo u kon krenaria jam edhe mbi të gjitha prindet mi janë kon shumë krenar për mua edhe për luajnë që e kon bo. Prej këtyre 103 ditve që ishin kon shumë për krasë madhë familja, kish pas, në e rasja o kështë prish pak qefin? Jo, se kanë kuptu që unë jam një lojtore shumë e fort edhe në kon shumë krenar me mu. Zdip se menova që s'ta kanë begenis atë dheon, a u s'qarove me të jashta jo? Adheon jena të dytë super busy, për momentin edhe unë edhe ai jemi në ndryshme shtete dhe shumë të ngarkuar me punë, edhe thjesht kena pat mundësi akoma me fol. Okay. Po do sqarohemi së shpejti, kështu e kemi lanë. Ok, keni lanë që ashtu, veç po më doko që nëse s'po gjeni kopi, bjen që s'po dëni me gjithë kohë. Nuk i di ato sana. Tre gjëra që Gjuli ka gjithmonë në çantë. Çantat ka mungu për 3 muaj, po, 3 gjëra që i ki në jetën normale. Unë gjithmonë nisna pe shtëpis me pasaport, me qelqat të shtëpis edhe të makines edhe portofolin. Okej, okay, super. Me ik pa pare. Prej këty në sanë që i kuptove jashtë, a pa diçka me cilën qeshe me lëtë, kur e kuptove? Oh, po qeshe dhe qëtash kur po mindoj, qatë shumë mimë si ishin bo, shumë të lezeshme, krejt videot me stresin, të thot, ne ishim bo hit në TikTok që unë kum kesh me lot qatë natë kur kam dal, edhe ma këshim bo tag, edhe thot, edhe t'jesh super funny. E ato videot kërja bënd disa ish banorve, ty kom e të përsiel, ty kom e të përsiel, a i pove? E, pa jo, me onë të njështë ma që sharak, të thot, a dit i kam thonë që më kom e të përsiel, a dit dulj, prit të përsiel. Bili do të me patentu që të prit të përsiel, se po ma përdorim e autori ashtë këto. Po ta përdorim, po vëlla, po, përdorim. Po. Që do të më pagu për me ma përdor, për të përcjell. A do e riprovoje si experience Big Brotherin? Unë mendoj që experience ime në Big Brother ka përfundu, nuk besoj që do e beja dytën herë, por kur më stu i kur. Gjull, kurina të kjo prit e përcjell, nga 22 pritje e përcjellje, thumi 2 banorët ma fake. Shota dhe Vedati. Pse? Shota sepse s'ka dit me bo lojen, ka pumbu shumë, ta shë dina krejt popullë shqiptarë se qka ka folë dhe popullë e ka vëtu jashtë Vedati sepse ka lujt një loj pist dhe nga ndryshën nga stresi a i s'ka dit me kon njërë shumë s'ka pot njërë zilak me kërku folë që e ka bo dalimin në stresit me Vedatit. Kritika që Gjuli ka për vetën? Aja gjeni behon e vetës? Unë kam shumë kritika që e bëj vetë dhe unë mendoj që jam kritikusi maj madhë që ka mundësi dikush me pot është unë vetës, fulli shumë shpejt, pjanis për istajna, shpesh u mik tema ku më nona me full, po këthejna për seri, do të menajt një tem, qaj është përshamë një gjë që e kësha bë pak ma mirë, po, tu po, tu bo. Ka shumë përparim prej 50-orit, edhe në shprejën edhe në artikullim, në Shqipë të paktën. Shpresoj që e kam përforcu Shqipën time, që e adoroj shumë. Konga që e identifikon Gjuljen, mësë është një finlandesh që talqeshëm ko pas kohë? Jo, who run the world, girls. Ah, kjo koka, okej, me pas dita këshim shu pak ma shpesh. E këni lëshu, e këni lëshu. A besën në shanset dyta, Gjulj? Gjithë, çdo njeri ka mundësi me pas shansin e dytë, sepse kërkush nuk jena perfekt, është vetëm një zotë që është perfekt, edhe njerëzit meritoj me pas shansin e dytë. Cilin nga ish banorët që ka dalë ma herët, si pas Gjullit e ka meritu me qëndru, se këta që si duron, i morën vesh. A, por ato unë pak, që se kjo pytje, ta mon përmenajt pak ullën. Mendoj që është Edoni edhe Ana. Ku më prit ma shumë prej tymve, do thot menajt ma gjatë. Fatë këtësesh momenti ju i duhur për ata edhe thjesht kanë votu për medal jashtë. Kur e planifikon Gjuli krimin e familjes? Kjo nuk varët vesh prej meje, po shpresoj se shpejti, sepse jam në atë moshë që kam qëtë me potë edhe në familjen temë, sepse familja është gjëja me shajtë që ka mundësi dikush me potë, ose me potë diqka në jetë është familja, me kriju një familje të bukur, të shëndosh edhe të fëqishme si që familja jam është. Plot diasporës e ka në kështu si loj kushti që ja qesim vetit pak tën, me kriju familje mirë shqiptar. A e kiti këtë kusht a jo? Kusht nuk mui me thonë që është kusht, po kam qef. Dëshira jam e me modha është me potë një familje shqiptare, shëndosh të bukur edhe të mirë fillt. Super. Për qefin tën, një dasu me modhe me shumë persona, apo një dasu me private? Të dyat janë shumë të bukra, më varet dhe për partnerit normal, por duke ditur që unë kam shumë familjen e madhe dhe kam shumë shoqëri, besoj që kam e kondosu me madhe. Pa qare. Cilin kapitull tjetës e këshefshin nga kujtesa, Gjull?
asnjë kujtim nga e kaluara ime, sepse aja un ka bo mu sot që jam. Sa shpenzon Gjuli brenda një muaj? Big Brother e ke kursy kuletën një 3 muaj dit, po, donë se kalon shumë sene jashtë. Po, po, më intereson me ditë një mesatare, sa shpenzon Gjuli? Unë nuk kam një mesatare, se më varë kejt për muajet, varë ati kur shpenzoj ma shumë, po sa kam nevoj shpenzoj. Verës, zakonisht, po besoj që harxhon pak ma shumë. Verës, dimë, në tonë nuk ka rëndësi se udhëtimet i bëj gjithmonë, po dikur shkoj ma gjatë, për shumë në Australi, që janë biletat ma shtrejtë dhe harxhoj ma shumë për gjona, po më varët kepi pej situatës. Sar ka dashuru Gjulin total? Më në vish një herë ju në kone dashuruar e kam tërgu këtë, dhe shpesoj që dashurohen për sëri. Zhgënjimi mëj madhë që ke pasur? Jeta nuk është jetë e bukur dhe pa zhgënjime. Jemi njerëzi, zhgënjehemi shumë, por jeta me të mirat me të këshia është e bukur. Kështë dhe zhgënjimet janë bukra, se na rritin si personë dhe na bëjnë më të menqër. Sa është rrethuar Gjuli në një lidhje dashurie? Nuk e di, nuk kam përgjigje për pyetjen tone. Unë mendoj që si unë të rrethu, por kur nuk mundesh me ditë 100%. Në sanë është e sigurt, mendon se pas gënzon të rrethu. Tamam puna. Qa jo super, pas ke fat, po ne i sa traftot, një femën si Gjuliana në ure, shtrut pytja. Qka ka me të mungu mas shumë të prej kësaj shpije, qka po të mungon këto dit? Angel Parsit, kur e parkova makinën jashtë dhe irdha të kryesoria dera e Big Brotherit, më erdhë një farë ndjesie super e mirë dhe një farë shpije jam, sepse vërtet unë jënë konzoja shpis për këto 3 muaj e gjysë. Unë kishë pas marrë molle për ngjyrat e shtëpis, unë kishë pas marrë molle për kuzhinën, për lavanderinë, për strategjitë e mia që i bëjshan lavanderi, po që unë ka marrë molle për gjithçka, po edhe një mënyrë tjetër non asgjë, sepse jam shumë e lumtur me jetën reale jashtë. E vërtet. Kujt i thot Gjuli faleminderit për fund në 25 pyetjet e privat? Faleminderit i tham mbi të gjitha familjes tëmë, se familja ime është baza e gjithçkafit, është qendra gjithçkafit, është themeli gjithçkafit që unë jam sot, shoqërisë time, shoqës time që unë ka nejtë shumë gati gjatë Big Brotherit, që më ka mojtë rrjetet sociale, që ka u balafaqu me shumë probleme si familja, si shoqë. Muj me konfirmu këta për tine, në vërtet. Për tine, në definitivisht, që Bobi e nona, as gjë nuk e zëvendëson ata dy. Gjull, 25 pytje dhe i erë fundis, po ti atë qohëm, të shkojna pak ka kuzhina, të shyrëma u mitë diqka, su meta. Hajde se kuzhina është vendimi preferuar, faktikisht në Big Brother VIP Kosova, këtu jenë bo shumë debate, njerëzit jenë bush me dashuri, me buk, që kam gatu këtu një 103 dit, adhuroj kuzhinën shqiptare, për këtë dhe kam dasht me tregu një vajzë shqiptare, me gatime shqiptare që krenohem shumë, po edhe një vajzë shumë businesswoman që i ka dy antë. Me vërtet, Gjuli. Une thjesht e falim drejt shumë edhe që Albertën kuzhinën që në kam bo kashtë mirë, po mbite gjitha finesën që më kam ofru një kontrat super të bukur, që une kam gatu me finesën shumë e shumë ditë këto në Big Brother, edhe po shive që kam gatu edhe një pite. Ti ka zërë nga publiku që e kërkum nga pak. Po e kërkum pak edhe. Nga është ta si nga helmu. Ja. Se ju mbo një dësa dhe që u me qëtu, po e shish me ishme, shia i kish me gjull. Kështu që besoj që u kon një eksperiencë super e mirë. Falimderit shumë publikut që unë ka votu atë shumë, unë e thjesht jam falimderus për të njëtën. Një publik super i zjartë, e kam po, në basi që ju mdojlë, qëfar efekti ka po të ka uza jam e gruas, të jem vetë grua e fort në Big Brother VIP, shpia vetë një grua që ka qenë në Big Brother, e kam të reguat forcinë e gruas. Dhe thjesht jam shumë e lumtur që kam qu shumë mesazhe jashtë. Unë jam shumë i lumtur që bënëm këtë intervjist bashkë, besoj që kena më pa veç për të mira, për treja, ishte tepër kënaqësi Gjuli që të patëm në privat. Faleminderit shumë privat, faleminderit stafit jo, faleminderit Big Brother stafit, produksionit që unë ka bo ofertën edhe thjesht që kajnë bo një show, shpesoj që populli u knash me show në temë që e kam bërë nga me nxisi dherim bronje. Gjithë shush, me nërgjin tane gjithë shush, knaqësi. Faleminderit shumë.